Jemi rikthyer sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë dhe jemi në hapësirën e të ftuarit të ditës. Sot me mua në studio është zoti Fatos Lubonja. Përshëndetje, mirëseerdhët zoti Lubonja. Përshëndetje, mirëseerdhët. Do doja ta nisnim bisedën së bashku me këtë debatin që po vazhdon kohët e fundit në lidhje me kërkesën e kryeministrit Rama në cilësinë e kreut të SBE-s për të ndërhyrë dhe për të zgjidhur në një farë mënyre atë që po ndodh, krizën që po ndodh në Bielorusi. Cili është komenti juaj? Është kompleks, do thoja, komenti, sepse edhe çështja është komplekse. Unë do të filloja duke vënë dukje se ne përgjithsisht kur themi OSBE-ja, nga ajo prezenca e këtushme OSBE-s, nën kuptojmë sikur është një organizatë që përfaqëson, si më thënë, Europën perëndimore, që ka për funksion të sjellë demokracinë, të ndihmojë hap pas hapi, në fakt, në OSBE bëjnë pjesë të gjitha të shtetet evropiane, duke përfshirë pra dhe Bielorusinë dhe Rusinë e tjera e tjera, dhe në një farë kuptimi unë shoh një lloj ndarje në dy bloqe midis shteteve që në një farë mënyre janë shtete si Rusia, po qoftë edhe Ukraina, po qoftë edhe Bielorusia, dhe shteteve perëndimore në një krah. Pastaj jemi dhe ne hibridët në mes, ku hyn dhe Rama. Në që kuptim? Në kuptimin se këtu ka dy çështje, si pas mendimin tim, në këto politika, në pikrisht edhe në këtë vizit që bënë Rama, ose që do të bëj Rama. Njëra është çështja geostrategjike, e tjetra është çështja e demokracisë dhe proceseve demokratike. Me këtë nën kuptoj se çfarë kemi vënë re, është që bloku, po i themi, që komandohet nga Rusia, akuzon perëndimin se po ndërhyn në punë të tyre, punë të veta, pra në zgjedhjet, jo për arsye të demokracisë, po për arsye geopolitike, për të zgjeruar zonën e vetë të influences. Dhe mbi këtë, ata i mshojnë mos ndërhyrjes në nga perëndimi. Dhe im shojnë që OSBE-ja duhet jetë një organizatë që përfasoj të gjithë dhe jo të bëj këtë lojra. Apo jo. Nga ana tjetër, nuk mohohet, dhe këtu hymë ne në lojë si pas mendimit tim, se perëndimi nuk ka të njëtin standart kur bëhet fjalë për shtete autoritare që me prirje autoritare që janë në krahun e vetë geopolitik, si që është Shqipëria, si që po duon tjetë dhe Serbia, për shumë, apo Mali zi, dhe shtete që nuk janë në kraun e vetë geopolitik, si që është dhe Bielorusia, që është me Rusin, apo si që është Ukraina, dhe shumë dhe Ukrainës është pikërish aji që ka dalë në evidencë tani, ku thuet se ajo që ndodhi në Ukrainë për shkaqe geopolitike, për ta futur Ukrainën në anën e perëndimit për ta shkëputur, krijoi atë ndarjen luftë Krimeën, gjithë atë ndarjen e Ukrainës krijoi trazira. Pra këtu duhen ndarë këto dy gjëra për të kthyer tek Rama në këtë aspekt, duke në këtë kontekst që unë përshkrova, mendoj se nuk është përfaqësuesi më i mirë i mundshëm për të shkuar për të folur për zgjedhje atje dhe për manipulim zgjedhjesh, pra për të folur për çështjen e demokracisë, sepse për arsyet geopolitike që përmenda më sipër, ata mund t'i thonë, po ti je një njeri që ke bërë zgjedhjet me mafjen në Shqipëri, ti je njeri që ke bërë zgjedhje pa opozitë, pra ti do të na vish neve na tregosh. Nuk është e moralshme tentativa e Ramës për ta zgjidhur? Nuk është problemi, është apo s'është e moralshme, kjo është përtej moralit, kjo është në kuptimin që me sa kam lexuar unë, i thuhet perëndimit mos ndërhyni që në bëjmë një Ukrainë të dytë, ka deklaruar Lavrovi me sa kam parë. Pra që me ndërhyrjet tuaja, duke mbështetur opozit, një opozit, të kryoni një gjëndje luftet civile, pra lërët i zgjidhim vetë. Ata e bëjnë për arsye politike. Por kur shkon dhe këtu është, pasaj që farë roli duhet luaj Rama, sepse kjo është që dhe që është diplomatike.
do shkosh atje, do flasë në emër të perëndimit të zgjedhjeve të lira, apo do të jesh mbrapa një strategjie geopolitike të perëndimit që ata mund të përdorin. Në këtë aspekt, Rama është një interlokutor shumë i brisht, shumë i cënushëm, mendoj unë, nga ana e tyre. Dhe nga ana e perëndimit vetit, thotë që po ne tash i shkojmë ju flasim atyre dhe i shkon ky, në qoftë se perëndimi e shikon si përfaqësuesin e vetë. Se sa i Zoti mund jetë Rama, shkoj atje pastaj si përfaqësuesi ose BE-s që nën kupton të gjithë këtë blok dhe jo këto ndarje, më duket e vështirë a e luan apo se luan dot këtë rol, por gjithsesi si, mendoj se si e parashikoni? Nuk e di se çfarë do ndodhë konkretisht, sepse me thënë drejtën nuk njoh tani se çfarë po ndodh në kuptimin e procedural, ndërsa ata e pranojnë se pranojnë. Ata kanë pranuar. Ata faleminderit e zgjidhin vet. Ebra. Kjo është për te pastaj Ramës edhe gjithkujt tjetër. Unë bëra një analizë që pikërisht ata thonë e zgjidhin vet, sepse e mendojnë se mund të përdoret ose bëja si instrument për qëllime geopolitike, jo për qëllime të demokracisë. Dhe në këtë aspekt thashë që është problem që të shkojnë e të flasin për demokraci, lider autoritar siç kemi në Ballkan, qoftë Vučići, qoftë Djukanovići që kanë kaq kohë, pastaj krahasimet se sa autoritar janë këta dhe sa është Lukashenko apo. Do duhet ta kishte bërë ama këtë lëvizje në gjykimin tuaj për gjithçka ju that, po edhe për pjesën morale të së gjithës. Pa, i do bëjloj në vetë, a ti intereson të shkoj atje si përfaqësuesi ose BE-si, edhe ndoshta dhe i një fryme demokratike, sepse duke shkur aty nuk është vështirë që në vëndin tënë të jesh autoritar dhe të flasësh për demokraci, se edhe ose BE-ja mbi këtë parim është ndërtuar, që të ndihmojnë procesit demokratik, se të gjithë flasin për demokraci, edhe në kone në Rogës thuje demokracia popullore. Po, si indikon figurës Edi Rama e gjitha kjo, si indikon? Në kuptimin, në qoftë se do ta bënte dhe do ta arrinte apo jo, do ta arrinte. Po jo, qoftë edhe kaq sa ka bërë. Nuk besoj se ka ndonjë ndikim të rëndësishëm. Në qoftë se do të arrinte të shkonte dhe të bënte një zgjidhje, do të ishte më pozitive për të. Të arrinte të bashkëbisedonte me Lukashenkon dhe të krijonte një zgjidhje, një kompromis. Përndryshe mbetet aty ku është, domethënë, besoj. Dhe sigurisht problemi është të në përëndim gjithësi ekziston ky problem. Qfar është ose bëja? Se ne edhe ne kemi ose bëja në këtu. Qfar është ose bëja? Ndimon proceset demokratike apo së bëndot asë gjë, sepse është e blokuar. Gjermania ka përkrahur, për shumë, dhe kam përkrahur. Këtë iniciativën e preut ose bëjes. Por, kur ke parasysh që ose bëja është dhe Rusia dhe kjo dhe kjo, dhe njerëzit, qa vendim e shmerë ose bëja, do kemi parasysh dhe Rusin, do kemi parasysh dhe këtë. Atëhere, nuk mund të dënojmë, sa nuk mund të dënojmë ashpërsisht për shembull një regjim autoritar në Shqipëri, në Serbi, sepse është dhe Rusia që s'na lejon, kështu që mban qëndrime të buta jo efikase në fund fare për të ndihmuar proces demokratike. Flasim për situatën politike në vendin tonë, sot kanë hyrë në fuqi ndryshimet kushtetuese zoti Lubonjak, miratuara në kuvend më datë 30 korrik, po duket se asgjë s'ka ndryshuar, ndoshta ndryshimin nuk do e prisnim që sot kur hynë në fuqi, por sinjale mund të ishin dhënë ditë më parë. Ku jemi në politikën e vendit, në gjykimin tuaj, në dy krahat flasë? Por në qoftë se nuk është vapa e gushtit, edhe pak kjo pandemia, që besoj se ndikon, unë kam ndjesinë e një lëshimi frenash, e një mos motivimi përgjithsisht, jo nga dy anët, nga politikanët, nga administrata, nga ka një lëshim të motivimit, të vullnetit për të çuar gjëra për para, projekte për para. Dhe thash, mund tjetë vapa, mund tjetë lodhja, po sigurisht është edhe fakti se klasa jonë politike, për fatë keqë, nuk ka hyrë në politikë për t'i shërbyer disa proceseve në të mirë të vendit, po për të kuruar
interesat e veta, ekonomike, pasurinë, etjera, etjera, dhe në këto momente gëzon ato që ka, akumuluar, domethënë me pushime e gjata, e kështu, ndërkohë që kam përshtypjen që vendi po rrëshket pra në mungesë shteti, mungesë autoriteti, shumë vrasje, shumë krime, shof, por shpresojmë që pjesërisht tjetë vera, shkaku, dhe pastaj të rimeret qik motorat, të rindizen qik më mirë, me shpresin që dhe pandemia nuk të thelohet, po do të qetësohet. Pandemin thuhet se do bashketojmë edhe për të pak të një vit e gjysëm. Me gjitha të vapa ikën me gushtin, thot populli, dhe ju prisni që të ndizen fort motorët në shtator, në sezonin e ri politik, nëse po, çfarë prisni të ndodh me opozitën e bashkuar? Them drejtën, për pritur ne presim shumë gjëra, po a do ndodhen apo jo, kjo është një tjetër gjë. Ajo që po shikoj unë që po fillon të konfigurohet është, me që flisni për opozitën, krijimi i disa opozitave, partive, që mendohet se po krijohen, shikon lajme andej këtej që ka një, gjithmonë kjo është, kjo shoqërohet me komentin sa autentike janë, sa janë vegla i ka ngritur Rama kundër opozitës së madhe, quajmë opozitës si jashtë parlamentare, pash një deklarat Rudina Ajdarit, më ndaj për e them këtë që do të kryojmë një parti me ajkën e njerëzve, dhe nga ana tjetër, për sa i përket opozitës si jashtë parlamentare, ajo që bien sy, edhe njërë tjetër kam komentuar këtu, është që për momentin, duke si kur beson shumë të fakti se Ramës i kanë ikur nga duart shumë gjëra, nuk domën sondazhet e qojnë si fituse dhe nuk di se sa mund të motivohesh kur mendon që ke një fitore të sigurt, apo jo, dhe sa duhet të motivuar, unë mendoj që duhet ketë shumë më tepër motivim, e para për të siguruar që të ketë vërtet zgjedhjet lira në Shqipëri që s'lidhen vetëm me ndryshimet e kodit, e tjera e tjera, por lidhen, apo ato bio, me, quhen ato zgjedhjet me biometrike, por lidhen me gjithë strukturat ekonomike, pushtetit, sponsorizimit, partive, krimit, mbrapa që për cilat ka folur dikur dhe sot e shikoj shumë të heshtur, të flasë drejt tyre për ato, pra se si mund t'i pengoj ato dhe sa mund t'motivoj njerëzit me projekte, me programe, sepse e shikoj vazhdimisht që premton që ne kur të vim pushtet do të punësojmë, gjithmonë do të luftojmë, do të ndihmojmë bujqësinë, do të ndihmojmë këto, por këto janë premtime që i kemë dëgjuar gjithmonë, ndërkohë që projektet e vërteta reale nënkuptojnë edhe se çfarë do të bësh ti për të çrrënjosur këtë lloj ekonomie kriminale që është ndërtuar në vend, në sajt të cilës jetojnë në thonjza të gjithë, që ka korruptuar gjithë shoqërinë në mënyrë kapilare, që ka hyrë kudo, dhe si mund ta zëvendësosh të me një ekonomi të shëndosh që kërkon një mrekulli, do thoja unë, por ama do një fillim, do diçka dhe unë akoma nuk e shikoj. Kuptoj. Duket sikur jemi në stagnacion pra. Në stagnacion. Apo më keq se kaq. Në krizë siç kemi qenë, krizë vile, krizë edhe më e thellë, po më e qetë, do të thënë, sepse kriza nën kupton dhe një reagim ndaj krizës, po një krizë kur s'ka reagim është, do të thënë, mund të quhet edhe nuk po e quaj koma, se shumë, po afër komës. Lasim edhe për një tjetër zhvillim që kemi mësuar nga mediat për bisedimet Kosovë-Serbi. Zoti Lubonja është njoftuar se ato të zhvillohen në datë 2 shtator në shtëpinë e Bardhë. Çfarë prisni nga këto bisedime?
Më duket se me sa pashun janë shtyrë për 4 shtator, po s'ka rëndësi, kjo është ky është detaj. 2 shtator, 4 shtator, fillim shtatori do të ishte për 2 dhe u tha që do të shkojnë 4 dhe nuk u kuptua mirë me çka më parë unë, sepse u fillim shtatori do të ndodh gjithsesi. Ajo që mund të komentoj unë lidhur me këtë është një gjë se shpesh herë ne kemi ngritur hipotezat çka qëndron mbrapa Grenelit, këtyre bisedimeve, ndryshimi kufive, pse Trumpi, pse shtëpia e bardhë. Dhe një nga hipotezat që është ngritur, që personalisht e kam parë me dyshim, po që i rikthehem tani, është vetes, duke menduar që ndoshta dhe kam gabuar, është fakti se mendohet që kjo punë lidhet me zgjedhjet. Dhe lidhet me zgjedhjet do thotë se ka interesa dikush që në këtë rast është Trumpi, sepse është administrata e tij që organizon këtë, për këtë lloj takimi, për këtë lloj ngjarje përpara zgjedhjeve, sepse kjo i sjell disa përfitime. Personalisht kam ngritur tezën që më duket çiksi e çuditshme që në Amerikë paska kaq rëndësi që për lobin serb, si më thënë, se këtu bëhet fjalë më shumë, pra ha? Që të bëhet një aksion, që të tërheqin lobin serb, që të japë më shumë mbështetje për Trumpin, duke bërë këtë. Kam menduar që më duket sikur së shumë e bindse, sepse gjithë e Amerikë pas ka lobi serb ka që rëndësi. Por, si, edhe si pas informacioneve që kemi marë, nga kontakte ndryshme, thuhet që janë ato që quhen swing state, shtetet janë disa shtete ku luhet, sepse fushata elektorale amerikane ka strategji për të fituar shtetet ku dihet se nuk është e sigurt, se ka shtete që dihet se votojnë për demokrata apo republikanë, ato i kanë sigurta. Dhe një nga këto shtete, që thuhet që është Ohio, me sa kam dëgjuar, është një shtet ku ka rëndësi lobi serb. Dhe në qoftë se është kështu, atëherë ky është një problem për shqiptarët, sepse kjo nënkupton që duhet bërë një aksion atje që të miklojë, të tërheqë lobin serb për të dhënë votën për administratën e Trumpit, domethënë për Trumpin. Dhe kjo padyshim lidhet me disa avantazhe që mund të marrë Serbia nga, bisedimet. Në bisedimet apo në ato negociata, i thonë, që mund të bëhen, flitet se fillimisht do flitet për ekonomi, nuk besoj se me ekonomi, përveç se në qofë se del në një shkudiu në shifër pa, e madhe që jepet për Serbin, po këtu është Kosova, besoj se nuk ka të bëjë ekonomia, gjithmonë i rikthehemi tezës së ndryshimit kufive, një aksion i tillë mundet që të kishte impakt që lobi serb të marrë këtë si një ndryshim i politikave amerikane ndaj Serbisë, që kanë qenë sigurisht më afër Kosovës se afër Serbisë, dhe për këtë të ndikojë në votim për të fituar një swing state. Kjo besoj se duhet marrë në konsiderat. Pra, nuk është se shtëpia e bardhë do të shihej si një garanci e mirëfillt për të patur një rezultat të kënaqshëm për këto bisedime. Jo, për mendimin tim. Ka një qëllim të tillë, ma përforcon këtë ide fakti që sa shumë ngulmuan që ta bëjnë para zgjedhjeve. Se sikur të më thoje që do bëhet mbas zgjedhjeve, po mbas zgjedhjeve mund mos jetë edhe Grenelli aty ku është, do të ndrohen gjithçka. Po para zgjedhjeve mua kjo më duket hipotezë gjithmonë, po mjaft e besueshme. Ne kuptoj, do të presim e do të shohim. Ne të shikojmë. Faleminderit zoti Luboreshi që ishit me mua në studio. Do të shkojmë në publicitet, kthehemi pas pak me të tjera lajme.